çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi Në përputhje. Largimi. Të hoqën. Kush më hoqi më? Apo i ke vet? I gjuan me shuplaka në vithe. Dhe kjo është mënyra që ti feston. Apo mënyra si ngeli shtatzan. Po Artemisën ku do e puthje për shembull? Po doja shumë ta putja në buzë, po s'më lë. Po ndiem shumë në sikleta, një seriozisht. Po si pyetje shaka? Unë çohem dhe iki. Mirë se keni ardhur në What the Fuck Show. Mirë mbrëma yje. Jo, zemra është tjetër ajo. Është tjetër emision. Tjetër, nuk përmendim emra se kemi reklama, sponsorat janë rritur. Ore, po Nami këtë javë ishte një kohë shumë e bukur me diell. Moti ishte shumë e bukur me diell, po Big Brotheri me të njëjta tema s'na ka dhënë fare kreativitet, po ne gjithsesi detyrën tonë e bëjmë mirë. Ndryshojmë vendin, ndryshojmë lokacionin. Ku keni shkuar dhe unë nuk e di këtë gjë. Diku ku misi shkon shpesh. Një informacion. Elbasan në Frante! Ela? Hangëm dhe bugace, Ela? Për herë të parë nga një gjysmë bugace. Kur bugace ime, Ela? Nejse, Fatos nuk është për ty ky emision është për popullin. Për ju, më për ju. Për ju. Jeni pa jemi. Dishni çfarë ka thënë Elbasallin për Mateon, për Brikenën, për gjithë me radhë, kështu që ndiqeni. Jemi në Elbasan, një bukur Elbasan, aty ku është origjina e Artemisenjës. Dhe e dikuj tjetër, Mateo Borri. Do pyesim për Mateon? Po dhe për shumë të tjerë, Miri, Selin, Roger, dhe do të gjithë me radhë. Hajde. Elbasani, are you ready? Dua të pyes për Mirin dhe Selin, të cilët janë ndarë dhe u ndadhe shtëpia në dy grupe. Ti anën e kujt mbron? Selinës. Pse? Mendon që ka tepruar Miri? Po. Ka treguar që ka ndjenja? Mendon ti që ka ndjenja ai? Po. Është xhelos. Është xhelos për Gimbon? Po. Si të duket Rogerti në loj? Lojtari fort në fakt. A nuk e tepron ai me ofendime thua? Në raste po. Apo ju këti nga Elbasani ofendoni nuk pisni? Ja. Qa mendoni për Rogertin? Rogertin? Robi më keq. Pse? E tepron ai me ofendime? Mateo është më mirë. Mateo? Po Mateo bën loj me Brikenën, nuk e do, vërtet. Po sta që do. Si thua për Mateon? Mateo është nga Elbasani, kemi patriot. Po pra atë dua thash. Atë do pra shpall. Thash se shau Mateo. Mateo nun. Mateo është vllai shoku ti, vllai çuni tim. Vllai çuni ti? Mateo është vllai shoku ti, vllai çuni tim. Ne shkojmë. Po na trego pak, si është Mateo si natyrë njeriu? Tipi qet. Tipi qet. Po bën loja apo po tregon vetvetja aty brenda? Ai ashtu është. Ashtu është, ë? Çuni mirë. Po. Dhe donin ata të shtëpisë Mateos Brikenës si nuk? Nuk janë për njëri tjetrin. Nuk janë. Çfarë nuk janë? Nuk janë për njëri tjetrin. Pse? Është tipi urt, tipi qet. Ndërsa Brikena është pak më e hedhur thua. Kërkon më bash më hedhur. E pesi e përqafon atë? Ja të ta bëjmë pak unë dhe misi kështu. 2 kilometra larg e përqafon. Për ja përqafova. Gjas me kot sa për të largojnë që e përqafova. Çfarë them nuk e di unë. Shika. Ju nga Elbasani si përqafoni? Në nga Elbasani? Po njëri unë kjo do e ngrej. Për Rogerti po e të prom brënda në shtëpi apo? Nuk i shohim keqe nana Po fare. i shihni çfarë shikoni të sunat e Martave ju? Shohim tirat. Ka Shikoni ju në Elbasan. Koncerte shohim. Koncerte? Jeni artista ju? Neve na duken si Big Brother dhe ajo përputhja, bu përputhen nga pa dy. Janë emisionet më të fëllihura. Rogerti e të pron apo jo? Ku do ikim? Hajde ikim bashkë. Do ikim banka ka punë. Ja 2 minuta. Rogerti është djalë i mirë apo djalë i keq? Simpati. Shumë simpatik. Shumë më pëlqen si. Më pëlqen? Më pëlqen. E jashtëzakonshme. E njeh Mateon ti? Po unë e njoh që kam parë kështu në Big Brother. Në Big Brother, thash mos e njeh kështu. Ja, nuk e njoh. Me Brikenën apo bën lojë ai po e do vërtet thua. Po si po Ka shoqëron si majmune. Si mund ta thuash këtë është element E keni parë si përqafohet Mateo me Brikenën? kam parë që Ja larg. që puthen ai. Jo, pudhin sa put ato. Un kam inata të mirin është. Miri, pse? Edhe unë. Jo, unë kam shumë inat. Miri dhe Selin, ç'a mendon? Selina është goca më e mirë që ekziston. Absolutisht, bravo. Mund të fitoj atë Big Brother. A thua? Po pse u ndan? Ç'a ndodhi? Ai dëgjoti. Ai miri ishte maskara fare. Pse ç'a bëri? Bëri sikur e donte.
Ai se fal për shprehjen ai ja kam gocën time ashtu e për këdhelta. E për këdhelta ashtu. Po Miri u bë pjesë e grupit Rogerti tani që shaheshin, ofendoheshin. U bën bashkë me armikun. Ata mund të bëhen bashkë, ata janë me Rogerti, Miri, ata janë edhe një ka dalë edhe ai plaku se pleqemi të gjithë. Tani. Ata janë budalla i fare, heq fare nga viza. Si si e përçafon ajo kështu. Kështu. Tani të përqafoj tjetrin me 2 metra distancë. Përqafimi si është ashtu, po ashtu e ndjen tash për momentin ajo. E ndjen me nuk i kanë dalë flutrat ke stomaku. Kur ti dalin flutrat atëherë ajo. Do bëjmë një parashikim kur mendon që do i dali flutra parë. Masi të dalin ato nga biku. Shiko, aty del flutra e fundit. Jo, Masi Nga po dole nga biku s'ka flutra, s'krimba, asgjë tjetër. Jo, se ka. Që ka. Po fëmijë për shembull, të bëjnë ku diu ne fëmijë nga dashuria. Bën beb. Po të s'janë dashuruta rinë dejnë ata maksimum. Për atyre si kanë dalë flutra aty thot bebi. Nuk kanë arritë aty që të bëjnë bebin. Bebi do ta bëj si Luizja, ato kur dalin jashtë do ta bëjnë bebin. Tani në Vox Popin e krye me sukses, ju kishit bërë një punë fantastike. Faleminderit. Mungesa ime nuk u vure fare. Por prezenca e tij është vënë re shumë, sepse në studion ton ka art tani më ka art. Absolutisht. Ai është një nga aktorët më të mirë që ne kemi, një personazh fantastik. Është me ne Laert Vasili. Po, ju jeni. Laerti. Jepi. Energji e bukur. Donte ti rregulloj ambazhurin. Po, se ishte që ti binde pak drita Kostiani. Po, faleminderit që kujdesesh për mua. Kostiani bëri një Andaj kujdesesh ti Artemisa. Okej. Unë po priste që Artemisa thoshte unë i pëlqej kaçurrelat e tij, se nga fisi. Ja, bukur ai ka kaçurrelat, bukur ai ka. Tani kush i ka? Nuk do vazhdosh më tutje. Artemisa, jo se të ndërpresim intervistë, domethënë do shohësh mua këmbadora si drejteje. Ato lloj kaçurelash mund të bëjnë namin, por nuk kemi këtu për kaçurela. Laert. Jo, fol. Faleminderit për energjinë e bukur që na solli këtu në studio një herë. Ju e keni edhe herën e kaluar. Jo, se ja. Vërtet, je kënaqur. Sigurisht mo. Patjetër, në andale gjithmonë kënaqesh. Për herë të dytë shkon kur je kënaq herën e parë. Shkosh për herë të dytë. Po çfarë bësh? Laert, kur erdhe në Shqipëri për herë të parë atëherë u bë nami Laerti, aktori i famshëm, vjen nga Greqia. Bëre goxha buj. Tani vitet e fundit. Jo, tani ke bërë akoma më shumë hyrjen në Big Brother VIP me eksperiencën tënde, me videot e tua së fundmi dhe në përputhen. Pse ky ndryshim, domethënë pse kjo pjesëmarrje në këto reality show? Si erdhi vendimi? Shiko, aty ku shkon, ke pasur që thon sipas vendit dhe kuvendit? Po, patjetër. Pra, kur shkova në Athinë, qëllimi im ishte, qëllim, s'mendova se do realizohet edhe një herë të luajnë Epidaur. Në teatrin antik të Epidaur, si 15.000 spektator. E kupton, e ke ëndër më buri dhe po thua, ç'ne, ku do, e ri unë. Po ri ma vri gjedo një rol aty, merr një rrog aty dhe ti je rehat, e kupton? Fati e solli që 95-ën të luaj aty. Do me thonë ke bërë buj në skenat e teatrove në Athinë dhe ke bërë buj dhe në skenën e Big Brotherit, po dhe të përputhen së fundmi. Çfarë ndodhi Laert, si ndodhi? E ke shumë të burë kryqin. Faleminderit. Kam dhe unë. Meci. Nëse, le të shkojmë në temë, se më ikun nga tema. Jo, tema kjo është. Po, ajo që ndodhi në përputhen, çfarë ndodhi? Po s'kesh jote. Po unë si aty ishte një vajzë tjetër. Imagjinoja unë mo. Pas ke imagjinat të goditur. Të goditur, do me thënë. Të goditur. Okej. Laert, Çfarë ndodhi? Në përputhen. Largimi. A u mërzite? U largova. Sigurisht u mërzita, mo, patjetër që u mërzita, po çfarë bëjmë tani, njerëz jemi, po veprimet kanë pasoja. Patjetër mo. Sigurisht që kanë pasoja. A ishte veprim në gjakzëtësi e sipër? Apo fare gjakzet. Unë po i tregoja atyre që kanë haruar si të kam 6 muaj aty përpiqesha ti tregoja çunave se si afron një femre, si mund të jenë me një akt, domethënë sjak. Kalosh sjak. Okej. Jo, sa do ta ulësh nuk shkon më poshtë. Ti je sigur. Vazhdo të kalosh. Do e grisësh. Lëre atë. Dhe, domethënë shkova i thash na urdhrova, fol, vura dorë. Okej, mbasem, domethënë e kupton, se po vazhdoj përgjigjen e pyetjes së parë, sipas vendit është dhe ku vendit. Për Shqipërinë ishte diçka shumë. Kur kova ndjes, e kam bërë. E ngatrove me teatrin?
Nuk e gatrova, puthja ishte skenike, nuk gatrova asgjë, unë s'gatroj gjë. Po ishte pa miratimin e asaj vajzës, Po ishte pak e patjetër mo buri tepër. dheut, po janë puth dhe 2 goca aty. Po më miratim. Se I kërkoj leja. Ata të puth pak. Thjesht u afrua dhe A u mërzit Megi? Për... A kush e vendosi largimin njërë Megi, Neda. Po Bëre një për kokë me një priti. X pari, po ta shoh se kam kërkuar, unë kam kërkuar ndjes direkt dhe kam thënë I kërkoj produksionit të largohem, unë për këtë gjë bëra se nuk s'ka kuptim. Po pse më Marri duket pak pak tu. e inskenuar mua. Jo. Tani, se di pse Po Ramos thot e flet ajo? Artemisa. Se më duket pak e inskenuar. Se ti edhe aktor teatri. Thuaj prap të lutem. Thuaj prap. Pse më duket pak? Prandaj se Duket nga të shfut në unë. rol edhe këtu. Nuk jam na futur erdi. fare, më jeti shumë e bukur. Aman, jam futur në rol. Nuk jam futur në rol. Tani a ishte inskenuar ajo që Jo, ndodhi? shpirt, asnjëherë. Jo. Për këtë mund të betojmë një betim kam për kokë më mas, nuk ka asnjë gjë të inskenuar. Thjesht unë, domethënë u entuziazmova pak më tepër se ç'duhet dhe sigurisht e kam kërkuar ndjes gocës dhe kaq. Më thanë largohu. Çfarë të tha Megi? Po pra, ke folur më me Çfarë më Megi thamu më e pas? A I ruani raportet? A ruan ndonjë raport me Megin S'kam ose ndonjë me natë me Nedën? Megin unë, pash zotin të keqen, domethënë as me Megin, as me Nedën, as me Me askën. asnjë. Ah, okay. Po patjetër. Çe keni në ujëra të mirë. Po jo, më pse të kemi natë, për një veprim që bëra unë të kemi natë Megin. Po se të hoqën, o të burr, të Kush më hoqën. hoqim, mo? Apo I ke vet? Jo, për t'ikur vet, nuk I ka vet, se jemi takuar pas një jave. Aha. Isha I mërzitur, më thënë lehër ti e kupton që nuk mund të jo, patjetër që e kuptoj, thash, as mos e diskutoni atë gjë. Po sa I mërzitur jam unë, besoj që akoma më të mërzitur janë dhe ata. Pa I që të zëvendësoj, pa. si tu duk. Zëvendësuesi. Bashkëshorti I Aolonës. Ja, Tomi nuk është zëvendësues im. Po vendin Nuk e shek kështu tënd- domethënë. Jo, në asnjë mënyrë Tomi ka personalitetin e vet, ka Mirë që të zuri vendin si opinionist në Po nuk të përputhje. zë një vend, si më zuri vendin. Po të zuri më vendin. Ai po Nuk ngeli karriga e ftohtë, nuk ngeli bosh edhe mori nuk ka burin vajt çuni Aolona. aty për të ngrohtë karrigen. Ej, po, E, mirë, jam tash kurioz. I bie fjala. Mamaja, çfarë të tha kur e pa atë puthjen? Tha mirë e bëre. Mamaja mi po. me qeshte. Qeshte se ku pa, më nje. Ti që është për skenike. Po. Por unë bëra një gabim, thosha, mund ta demonstroj me ty? Po. E kupton? Vetëm atë pyetjen. vetëm Ngatrove pak teatrin me televizionin, aty të iku ajo balanca. Mund ta demonstroj me ty? Jo, me mua jo. Misi nuk është mësuar me kaq komplimenta në këtë ma. emision. I ku tash S'ka mund. herën e parë o s'ka. Duket sikur emisioni është bërë për mua, sot jo për Laertin. Por Misi, shiko, Misi ka një surprizë Po, për ty kam tani. bërë një lojë shumë interesante dhe lidhet pikërisht me këtë momentin dhe me puthjet. Me puthjet që Laert Vasili do jepte me këto personazhe. Jepi. Do me thënë, ti ku do t'i puthje këto vajza? E para është, Pse janë vetëm vajza? po vajza se... Okej, s'ka gjë se ta vendos unë një. Ku do ma vendosësh? Ku do ta vendosësh në Artemis? Të keqen. Do ta pasurojmë katalogun dhe me Hajde, personazhe të Ja tjerë. jepi Artemis atë. Hajde, Misi. Megi po Jani? Ku do e puthje Megin? Në dorë. Në dorë. Siç dhe e kam puthur. Okej. Po. Ilnisa Agolin. Ilnisa Agolli në faqe kam shumë më tepër konfidencë me Ilnisën e një 12 vjet. Egla Cenon. Egla Cenon ka hyrë Egla dhe ka bërë aktin. Më fal, hyri Egla në Big? Po, kërkoj ndonjë miratim Egla nga mua, erdhe më puthin buzë. Pse? Jemi të dy aktorë dhe e kuptojmë se me thënë kuptoni njëri puthjes tjetrin. kemi. Okej. Po fal, ti Eriola? çfarë je në profesion Artemis? Po mua ma Piktore. thuaj. Piktore. Po pse fletis? Ka gojë vajza? Moderatore Po, në je për Angale. ballur. Pra ti nuk do më kuptoje, domethënë. Jo. Eriola Doçi. Eriola Doçin e kam uruar dhe për filmin dhe për gjithë përpjekjen e saj, madje me shumë mundësi mund të bashkëpunojmë në një projekt tjetër. Edhe do e puthja në ball. Rozana Radin. Rozanën e përqafoj njësoj sikur e ka motor, domethënë nuk Nuk do e puthja. Jo, pas nuk është ajo lloj marrëdhënie, domethënë me Rozanën më shefte ashensori, thotë i erë drejt. E përshëndesim Rozin, e duam shumë. Rozin sigurisht e duam shumë, diskutohet. Kush nuk e do Monika Kryemadhin. Jo, ç'ka mund të puth Monikën? Po pse more beqare është ajo? Beqar Nuk je po ti. flasim për beqar dhe beqare këtu, Ka të bekimia. por Monikën e njoh prej 2017-ës në fushat elektorale, ku kam mbështetur lëvizjen dhe raporti që ka qenë si me Monikën dhe me Ilirin
ka qenë vërtet për një ndryshim, sidomos tek pjesa e rinis. Okej, unë nuk është çështje puthje me Monikën, domethënë kur takohemi edhe Është respekt, pra. Do duket para një javë u takuam, një javë para se të fillonte Opinioniste, jemi takuar te një premier tek Te filmi ka filmi në Plexi, se mbajmë cila premier. Okay. Apo që kur shifemi, ku je, bab, kupton? Është jo, nuk është çështje. Okej, personazhin e fundit unë e kisha femër, po e zëvendësoj me një mashkull. Jul Dedën. Ku do e puthje? Në sy, se i ka të kaltër. Ej, po nuk ve asnjë puthje pasionante. Po Artemisën ku do e puthje për shembull? Ja, o fatos. Ç'ke më? Do doja shumë da puthja në buzë, po s'më lë. Shika, ja. Se kjo ishte jashtë skaletës, fatos. Po mirë me se shaka. Skaletës. Po. A keni skalet këtu me mua? po. Unë s'kam skalet i shkreti, unë një outlet Po kam. ndihem shumë në siklet tani, seriozisht. ç'ke, Po moj, si pyetje shaka në ishte. emisionin tani. Ai s'do të puthi me vërtet Çfarë do mbuz. bëj i shkreti unë? Po se ul fustanin. Se ul. Jo, shika, se duket Hajde, pastaj është, duket sikur bish po fustan. trajtohem këtu si objekt dhe unë s'jam Kush të objekt. tha? Ti je subjekt. Po të mboj. Jo, a mund t'i bësh pak kato sart, lutem. Ç'ke më ç'pa? Jo më Sara, një moment. Nuk po ndihem rehat, seriozisht. Asun. O zemra se një shaka ishte mos e Po bëj jo, kështu. pra tani jo. Puthje në buz, ul fustanin, tani unë e pata thënë, nëse më ndodhe një herë tjetër një situatë e tillë, unë çohem dhe iki. Bravo, Fatos, mjaft. Dhe unë kam kaq respekt për veten, jo realisht. Zemra po vazhdoj s'u ta një bësh herë. rrimoj. O ç'a ka? Jo, të lutem Artemis, Artemis ti. O, mis. Të lutem mos. O, mis. Mosik, të lutem. Ja. Jo, po nuk vazhdon më kështu, se nuk mund vazhdoj kështu tani, nuk është emision. Largo pak, Fatos, lutem. Po ndodhi edhe herën e kaluar, njëta situatë. Tani Po jo ti e di, se nuk kemi në përshkruaj këtu. Tuaja Fatos, tuaja. Nuk kemi në përshkruaj. Tuaja. Erdhi mu lut para se të filloni. Unë jam aktor, mu daluaj mu zemër. Po ti unë Uj fustanin, ngre fustanin. Si do bëj pranku? Ky maskaraj e ka fajin. Të betohem. Të beton. Hajde me. Hajde me kodë vesh. Besove vërtet ta po ndodh sërish. Të betohem. Po Ulu tani, ulu. Thuaja. Për zotin, ndodhi Pa, e di më episodin e shpirt. kaluar. Ulu. Jo, episodin e kaluar se di unë, po Jo, pëtë jo, edhe thash, i kam thënë be, nëse ndodhe njëherë tjetër, unë do largohem nga emisioni. Do shkosh ti, be, ta të dy do bëhet emision. Zbet, na duhet ishte ta prishi kështu që. Do prishi kë? Emisioni. Okej, pranku mbaroi lajër. Ndje, Kaq ishte pranku pranku. mbaroi. Tani do kalojmë, tani Bravo. nga një situatë e kuqe do kalojmë tek një buton i kuq, sepse ke atë butonin aty afër lajërt. Tani unë do të jap disa pyetje rufe. Jepi. Ti do shtypësh butonin dhe do përgjigjesh me gjën e parë që të vjen në mendje, okay? Patjetër. Thuaj 3 gjëra që bën para një shfaqje në teatr. Kryqin. Lutem edhe përqendrohem. Si do reagoje nëse një femër do të tradhtonte? Do uroja të mos e merrja vesh. Të mos e merrja vesh asnjëherë. E ke marrë, ka ndodhur? Ua, patjetër, më pse kush jam? Këtu kanë tradhuar Alen Delonin, jo Po mua. mirë, pra si ke reaguar kur e ke marrë vesh? Ndihesh kështu si mund ta them, i vini bip. Po, i vë unë. Dhe si s**at komplet, e kupton? E kupton, thua, Kishe shumë kohë, si ishte ai që, jo, këtu me thënë... A jeti hakmarrës, a do e tradhtoj edhe ti? Back? Ja, ato i kam bërë më përpara. Ke traktuar dhe ti, e po mirë, kjo që nga karma jote, pastaj se ke Po traktuar. nuk e ka marrë vesh. Realiteti Ti ekziston. që ke nga këta që kur se ka marrë vesh quhet. Po. Okej. Pozicioni që përdor më shpesh në marrëdhënie seksuale. Pozicioni që përdor unë, Pa. pozicioni Atë që e ke kështu bukë djathtë. Jo, Ato. ne, po. A, ne, Po kush pra Nesh greqisht. kush Jo, përdor? ne është greqisht për po. Na e shikosh sot, do veti bën Artemisa. Ne thot, e kupton? Një Vazhdo sekond. pranku. Artemisa po ose do t'jap këtë speci djeg. E kupton? Ne shikon veti thot vetë qesh atë. E di të forë nga di greqisht. Sovara Milas, ta pa më sta Elika. Elika. E ka mundësi
S'është një emision për të rritur. Jo, dëgjoj kështu. Më fal, në Shqipëri. Është Shqipëri. Jam tenor apo? Lajert kujdes ku e vendos bazërin se e përdorin dhe të ftuar të tjerë. Nuk kam ç'bëj me emocionon Artemisa, di dhe greqisht. Vazhdoj. Ky është kurth për mua. Nuk ka. Përmblidhemi. O ja u përmblodhem. Gjëja e parë që të vjen në mendje kur dëgjon emrin Gert Ferra. Asgjë. Viz. Asnjë puthje? Kur vdes. Vazhdo kjo me puthje. Je mirë Artemisa, të keq. Vazhdojmë. Kur vdes i bën pi. Lajert. Por tro. Thuaj diçka që ke bër e nuk ja ke thënë kurrë mamit. Janë shumë. Po, ta them unë. Nga ora 4 e mëngjesit, pasi kisha një, do më thënë, ishim nisë nga qendra e Athinës, ishim drejt Marusit, ajo diku është, do më thënë janë diku të 7-8 kilometra, dhe unë shifja një gocë nga, do më përpjesha, po ecja, paralel me të, ishte ora 4 e mëngjesit. Edhe hecen gec, do më thënë në një moment dalojmë në një semafor, bap! Ishte semafori, nuk është se ndaluam ne. Edhe, do më thash, që mund të bëjt, tani hapa derën e makinës time, e lash makinën me 4 shëndesur, me la, pap, edhe, nga dritare u futat e makinë e saj. Seriozisht? Ke fluturuar në makinë gocës ujë? Si ku sa ujë, se unë po ikisja. Ishte... E Ishim 7 kilometra, ishim bërshok. Çfarë ndodhi në atë makinë është pyetja. Po pra, më thej që s'ja ke thënë mamit, këtë s'ja kam thënë pra. E kuptuam. Veshën xhamat me avull është pyetja. Jo, ja ta them unë, në një moment Tu më dil. Kishte ca trokitje në xham që lat nam, po presin makina tjera të kaloj. Ishte des 7 herë semafori e kupton dhe kishin bllokuar. Mos më shih me inat Artemisa. Kam qenë i vogël dhe i papjekur. Jo, shiko. Secili bën zgjedhjet e veta në jetë. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Me cilin personazh të njohur ke flirtuar, por nuk ta ka kthyer mbrapsht flirtimin? Në Athinë mund të them se në Shqipëri janë pak më strikte rregullat. Aha, pse? Po janë marrëdhënie pak. Domethënë, shiko, ne jemi në dukje jemi konservator. Në dukje? Ne. Po në brëndësi? Në brëndësi, shiko se ç'ndodh domethënë për personazhet që e kupton brëndësinë. E kupton. Kush është fituesi më i pamerituar i Big Brother VIP Albania? Nuk e kam ndjekur këtë sezon. Jo, i gjithë edicioneve. Fituesit janë Ilir Shaqiri, Luiz Zelli, Egla Ceno, Gjesti, 4. Shiko, fakti që dolën fituesi janë të merituar u buri dhe, se ka një... Më pak sipas teje, Lajert. Bëhen votimet jashtëzakonshme në aty. syrin tënd, subjektiv. Jo, nuk, shiko, ju doni që unë them Gjesti, po nuk mund ta them Jo, përderisa u votua është fitues absolut. Atë do populli. Po patjetër më, unë kam thënë, erdhi Ronaldo aty më futi mikrofonin në gojë. Pse çallai thash sepse do populli. Urdhëro sepse do populli, mban mend. Te finali e te finali apo. Është logjike. Në një konflikt do mbaja anën e nusës apo të mamit? 5 mutina apandiso. Çfarë thamë? Unë mendoj që të mamit se mami. Të mamit. Mamit, okay. Gjëja më ekstreme që kam bërë kur kam qenë i dehur. Po më vlla, ta them unë në rajon të policisë, se isha në makinë, daluan, dhe kur ka ardhur avokati në Athinë, unë kisha hypur mbi tavolinë dhe mund të ishin 24 të beton, kisha hyrë 24 oficerë aty të policisë, nga ata të ndërhyrjes së shpejt, në Athinë gjithmonë, te rajoni numër 1 në Omonia, dhe unë isha mbi tavolinë dhe po umbaja një fjalim se si kanë gënjur për historinë dhe suliotët janë shqiptarë të vërtet. Ata më fal, ata rinin kështu dhe më shifnin. Po ndërkohë shefi thoshte, si ushte njifni artist. Dhe ka hyrë avokati vlla dhe ka parë atë skenë dhe ma ka thënë, se unë se mbaja mend. Ka thënë, di si të kam gjetur, po mbaja një fjalim historik për suliotët. I madhje. Në rajon policisë me ty në Omonia. I madhje. Ashtu dhe. Okej, pyetja e fundit. Mëkati më i madh që ka bërë Lajert Vasili në jetë? Nuk e dini nëse quhet mëkat, po ndoshta edhe quhet që nuk e bëra ti mat gjysh para se të ndronte jetë. Ky domethënë po. Kjo. Më lejo të ndihmoj me atë butonin që i nxorë të zinte ullirin.
Ai buton nuk do punoj më. Do thoshje të kuqet e qershisë. Nuk më erdhi. Më erdhi të zinte ullirit. Të vi. Por, nëse ti e ke vënë re, unë këtu kam një palë pranga. Ke qenë ndonjëherë në pranga, Lert Vasili? Jo. E Sa po e tha që ishte në mund. Do ta thoja. As në shtrat. Jo, s'më kanë kapur pra. Jo, ata të shoqëror, s'kene. Tu do vesh. Tu do vesh, ti je kështu as në krevat. As në krevat. Jo, shtrat. Bravo, dëgjoj se ta shqip. Jo. Po do ta thoja më. Ja do jesh këtu për të parë, pra, gjërat ndodhin. Vetëm shtrat nuk kemi, për pranga kemi. Jo, pranga pa shtrat, do me thënë si. Nuk do t'i jepja unë nëse do ishte pranga me shtrat. Prangose të lutem. Prangose ndërkohë regjia jon Vexhe të lutem na sill pak dosjen e verdhë. Ne kemi krijuar një dosje për Laert Vasilin. Merri zi, do me thënë, këto që provoj unë janë uahtarira vlla. Ja ku erdhi dita të prangosesh nga kostja. Ashtu dhe. Jo, po sigur. Faleminderit Velina. Po pse nuk vjen këtu në Mirë, Laert, se kështu bën deklarat atje, pastaj ja ku jemi. Ja, shive ku përfundon. I paguani ju, i paguani. Vasilis File, ja ku jemi këtu. Pa. Atëre, sa po hap dosja vëmendjen këtu se do të numroj të zezat po të them. Të ullirit. Të ullirit ose të kuqen e qershisë. Ore, jepi. Atëre, Laert, ne mendonim se të njihnim mjaftueshëm deri në momentin që doli kjo video. Mjaftueshëm nuk mund të më njihje. Do të thënë, nëse ti mendon se atëre duhet të shohim të shkojmë back bashk si mjaftueshëm. Mendojmë që njihnim mjaftueshëm. Do të ngatroj fjalët e shef. Okej. Po shoh sa foto po mbaj në dorë herë. E pash më vlla. Okej, atëherë. Urdhëro. Po. Mund ta mbani këtë ju lutem? Faleminderit. Po unë e di s'ka pse ma jep, se kam parë ndonjëherë. E di që e ke parë. Atë video na e ke parë. Po si, ama është bërë nami virale dhe shime. Tani pyetja ime është, sa foto nudo ka dërguar Laert Vasili në jetën e tij? Unë foto nudo? Jo, nuk dërgoj foto nudo. Po video? Vërtet, ë? As video. Foto dërgoj nudo? Se Brezion e ka kështu traditë. Një sekond, ta themu, sa vjeç je fatos? 24. Zemër ti, unë jam 52. Si nuk ka dërguar? Brezion, bër një gabim. Po, si ndodhi ai moment? Si të erdhi në moment? Asnjë gjë më, më erdhi për të kruajtur, ama pa zotin keq. Absolutisht. Po aty haron që je në, dëgjoj, janë 120 ditë, haron që je në kamera, pa zotin. Po mirë, ti vetë nuk e dërguar, po ty atë kanë dërguar? Po pafund. Pas kësaj videos? Jo, shiko, pas kësaj nuk e du se isha në big. Pas kësaj videos. Po pra pas kësaj, e ke parë që ishte mbushur i boksi? Dhe para dhe pas. Bravo Lert. Mund na hapi pak materialin e provës po ta Mbaj materialin e provës edhe ta gëzosh. Okej, mirë atëherë, do të kalojmë në një deklaratë tjetër. Laert Vasili dhe prostituta. Çfarë do me atë deklaratë? Atëherë, unë do dëshiroj të të pyes. Të dashurat e tua, çfarë profesioni kanë pasur? Pretendo të bëhesh një nga ato. Nëse do të më ofroje shumë më shumë, e diskutojmë. Më në historinë e televizioneve shqiptare. Përfundimisht Laert Vasili. Unë do të thuaj se. Bravo Laert Vasili, bravo. Po bravo Laert Vasili se ne si desh me mua, jo me Laertin. Ska gjë, në mendje do ketë mua. Ha debat. Më kthej përgjigje ju lutem. Atëherë nisim me profesionet, prostitut, vazhdojmë. E dyta. Jo, shiko, ajo është një deklaratë që shumë është sikur, domethënë është historia e jetuar, kështu që nuk ka, domethënë s'është për shaka. Pastaj më kanë qenë aktore, balerin, moderatore. Moderatore jo. Jo? Okej. Jo, moderatore jo. Laerti, na surprizove. Po ka kohë gjithmonë. Jo, ka kohë. Po cila nga këto ka qenë më e mira në shtrat apo s'ka dy profesione? Një balerin. E pritshme në fakt. Një balerin. Mirë atëherë. Në Athinë. Nuk që nga shqiptare? Unë po të flas për Athinën. Okej, po flet për atë. Patjetër. Okej, mirë. Të vajzën e një? Kush është? Të rikujtojnë gjë kjo fytyrë? Mezi po prisja për këtë Fytyra. segment. Jo, të betojmë se jo, një sekond. Urdhëro Laert, shikoje me kujdes. Jo. Po mirë. Qa, më tërgu fotografikot? Jo, s'është fotografikot, është personazh. Po më personazh është më, po jo, s'më kujton gjë. Po kjo të kujton gjë? Shishi. Serenën, po. Pra, Serena. Se kjo është Serena? Pa jo është. Është Serena, po Është me Serena pak... Sula. Një sekond, mos mund të jetë kjo Serena tani, s'ja fut kot.
Po ajo është Po mos u merr me foton, merru me pyetjen që do të bëj. Pyetjen. Përshëndro pak te kjo, ju lutem. Përshëndro pak te kjo. Përshëndro. Atëherë Serena ka deklaruar që ka qenë shtatzan me ty. Na e vërtetose na më moho. Dhe nuk është më. Çu bë? Po, dijon çka ka ndodhur, ajo e ka thënë vetë deklaratën ti më vërtetose, më moho deklaratën. Të përgjigje mund tani për deklaratën që ka bërë Serena, mo jemi nga trut e kokës. Po nëse ka thënë shtatzan me ty, ke qenë dhe ti atje se tani ne me sy ton kemi parë që ti thjesht i gjuan me shuplaka në vithe. Po, sepse ishim në një koncert në Kosovë. Dhe kjo është mënyra që ti feston. Apo mënyra si ngeli shtatzan. Mënyra se si festoj unë pas orës 3, domethënë nuk mbaj mend, por mbaj mend që dikush aty më thoshte dheze, i thash çfarë do të thënë dheze? Po të betohem, mo, dheze, edhe çdo me thënë dheze. Dhezja pa e burr, krahit, Tash shumë, po, mo, vlla, bam, edhe kaq. Po është një gotë super, sepse e mori me shumë sportivitet, ishte duke kërcyer, kështu që Okay. Jo, pastaj për atë shtatzanin duhet kem qenë dhe unë aty. Prandaj s'man mend kesh qenë. As rrugës për Kosovë. Rrugës sepse ajo ka thënë rrugës për në Prishtinë. Rrugës për Prizren. Për Prishtinë. Ajo është në tren për Prizren. Po për ishit në makinë, sipas Serena Sulës, ajo tha që por pse pyet mua, se s'pyet atë. Po një moment më e tha që rrugës kur kam qenë duke shkuar në Prishtinë me Laert Vasilin, ne kemi kryer marrëdhënie. Mua m'pëlqen jashtëzakonisht që ti je fokusuar vetëm te jeta dhe çudirat e mia, o e hamendësimet për jetën time seksuale. Nuk po hamendsoj, po të pyes. Se dia që ishe kaq interesuar. Jo, unë po të pyes. Por mund të po si kam bërë këto deklaratë. Asun. Emri jot është përmendur, jo imi. Ua, po ti nesër mund të dëgjosh që Laerti u bë kryeministër, do e besosh? Do vi do të pyes. S'do të përgjigjet Sofian Polare, s'do të përgjigjet. Shiko, po. Nuk e di nëse është atë specin që ke aty përpara. Shikoje një herë? E shok. Ai është speci më djegës brenda territorit të Shqipërisë. Atë haroj se mund ta kafshoj unë vlla se do më çosh. Super. Atëherë do i përgjigjesh pyetjeve të rubrikës Kaliente. Ke një dozë vështirësie të shtuar me pranga, po ti zgjodhe vetë mbaje. Jo më fare, le të mbaj përgjegjësia ai për prangat që më ka vënë. Okej. Një sekond. Prank call, merr në telefon Valbona Mlli dhe kërkoj të dilni në date, nuk bëhet. Nuk bëhet. Speci atëherë. Po nuk bëhet sepse është më sa e keni parë, është shumë e angazhuar në mitingjet e opozitës. Edhe nuk mund të në telefoni punon asaj. S'ka vënë avokat PD-ja. Unë nuk të thash që nuk i punon telefoni, por të thash që është angazhuar për të rrëzuar qeverinë. Specin atëherë, the që nuk do e hajë kaç. Të kapshëm specin. Po. Është i lartë. Kujdes është shumë djegës, mirë. Nuk pyeta ai për djegës. Nuk është shumë djegës ja. Po prit se efekti jepet më mbrapa Laert. Nuk e kupton momentin Laert. Asa trima kanë thënë kështu vendose. Ka trima. Hajde. Jo, më nuk e vendos, çka di, mbaj. Po mirë. Okej, pyetja tjetër. Ore, është shumë i çuditshëm. Do të më heqi këto të më vendosi, domethënë. Po kujdesem, ai po sikletose që ti ke aq shumë gjëra në përduar. Është mësuar Laerti me shumë gjëra në përduar. Bravo Fatos. Absolutisht. Big up. Po ja marrim të dytën. Okej. Thuaj dy emra nga vajzat e showbizit me cilat do bëje një treshe, nuk bëj treshe, vlla. Okej, bëje dyshe. Bëje tek. Jam shumë i turpshëm. Një javë me njërin, një javë me tjetrën. Një javë me njërin, një javë me tjetrën. Po. E shikoj dy otrën specit unë. Vazhdo. Jo, po nuk e ha. Jo, po kështu. Jo, po i përgjigjem, jo, po trim. Ama trimi është ja spesin. Trimi është përgjigje. Hajde, tek e fundit përgjigju tani. Tek e fundit do përgjigjesh Laert. Ose i gjithë speci. Ne, të gjithë specin. Ne, përgjigju. O që se parakalo, ti si meni ne ora. Ne. Boza do më duhet të titroj në montazh gjithë këtë gjë. Na thuaj sot emrin e një film modern shqiptar të realizuar vitet e fundit që të ka pëlqyer dhe një që do të cilësojë prodhimi i dobët. Po, filmi shqiptar që më ka pëlqyer, e kam thënë në Big, ka qenë Legjenda e Bastunit. Më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Po një prodhim i dobët për ty? Prodhimi i dobët që kam parë ka qenë domethënë unë i kam përgëzuar për atë thuaj iniciativën për nismën quhet në shqip. Nismën, po. Dhe për kurajon, por megjithëse gocat kishin bërë të pamundurën, ishin të braktisura për sa i përket fushës aktrimit. Dhe ja kam thënë dhe Eriolës kur e kam takuar edhe Rikes. I kam përgëzuar
Po i kam thënë nga ana e ishit të braktisura. A kuptoj. Domethënë po, ishte super produksion për shpenzimet që kishin hedhur, dhe bravo qoftë që kanë siguruar ato para për ta bërë buxhetin, domethënë të filmit, por ishin të braktisura nga ana artistike. Ndërkohë Luiz Elli ka bërë një film, Fall 2 ka dalë me Zebervokin. E di, si por janë nuk e dukur kam. këto prodhime? Jo, nuk e kam parë filmin e Luizit, pasi jam në prova, dhe nuk kam arritur as me se mëftoj Zebervoki tek filmi i vet, Selus dhe Mariana Kondi që kemi bërë një shfaqje bashkë. Në fund të intervistës kam një pyetje për ty Si në fund të intervistës mi? Jemi në fund tani, po dëgjoj, para se të lëm të ikësh, tani ti e përfolur gjatë gjithë kohës. Një sekond shumë shpejt mbaruam Artemi. Gjërat e bukura zjasin pak, Laert. Po mbeten në kujtes gjatë. Absolutisht. Tani, Pa. je përfolur për marrëdhënie me femra, po ndonjë lidhje serioze, Laert, a ke? Në i plan për dasëm. Po ti çketi me Për dasëm. fëmijë. Kjo i ka hyrë çdo të ftuar i e pyet për dasëm, është gati për dasëm. Marr të vesh që është beqar ti. Kupton direkt kur do martohesh. Ti do që unë martohem. Po, nuk është Jo, në thuaj të dëshirën time, kjo vërtetën. është në dëshirën Nuk ka rëndësi, tënde. po ti thuaj të vërtetën, si e mendon, Laert Unë Vasili? mendoj që Laert Vasili duhet të martohet dhe të bëhet baba. Nis pranga Të ti eshi ai që ti vendosi. Zona sigura. Nuk, po pse Jam bano vlla, miqi. pse të kanë refuzuar kështu? Që the nuk janë ban asnjërs? Po sa e Jam them? ban asnjërs o vlla të marri përsipër Laertin. Po pse kështu? Cili ka qenë refuzimi më i keq që mund të të kenë bërë për shembull? Ta thash pra, një protagoniste greke me cilën, domethënë ajo ishte një super yll, domethënë dhe unë s'dija të bëja si të rrotullohesha në skenë, si ti thosha do një batut, një çik më, domethënë kupton, më me pasion, më me ashtu. Pathos. Po to pathos. Laert, kam frikë se problemi je ti në marrëdhënie me Mos e kia të femrat. frikë. Është e sigurt. Është e sigurt, ke po. frikë. Kur merr ai shumë refuzime, gjithmonë problemi është ai që refuzon. Jo, nuk kam marrë, po thoshin për martesë. Për martesë. Laert gjithsesi mbetet për i e martuar, tjetër. i pamartuar, Ne të duam. Ne të duam. 1, 2, 3 sa ka pa Laerti. 1, 2, 3. Sa ka pa Laerti. Shumë faleminderit Laert, ne do Edhe juve. shihemi të hënën dhe të mërkurën me live dhe të premte në orën 8 me show-un kryesor të javës. Deri atëherë, Kështu që- paçim. Paçim. Ándale.